shtat burra, vran gratë e tyre në mes të viteve 2021-2022. 7 gra u varrosën vetëm sepse dikush që supozohej të ishte njeriu me të cilin do ta kalonin tërë jetën. Bashkëshortët e tyre vendosën se ato gra nuk kanë të drejtë më të jetojnë. Por kush ka të drejtë që t'ja marr jetën dikujt në këtë botë? Kush ka të drejtë që të vendosë si jap fund jetës së tjetrit? Absolutisht askush. Grat e humbën jetën. Fëmijët mbetën pa nëna. E burrat u endën e vazhdojnë të endën edhe sot në përgjykata. Emrat e këtyre grave nuk duhet t'i mbuloj dheu. Emrat e tyre të larë në gjak duhet të përmenden çdo ditë e çdo natë. Ishte viti 2022. Mëngjesi i kopshëm i datës 25, kur i gjithë vendi u zgjua me informatën se një burr, 71 vjeçar, vrau me sopat bashkëshortën e tij 63 vjeçare. Këtë akt makabër Izet Godeni e kreu rreth orës 5 të mëngjesit dhe ishte vet ai i cili u dorëzua në polici duke deklaruar se kishte vrarë gruan e tij. Sadie Godeni, e cila u vra gjatë kohës sa ishte në gjumë, duke u goditur me sopat nga bashkëshorti i saj, ishte mësimdhënëse gjeografisë në shkollën fillore Dardania në krye qytet. 6 muaj pas kryerjes së krimit në maj të 2023-tës, pas pranimit të fajësisë, Izet Godeni u dënua me 25 vite burgim. 10 muaj pas dhënjes së këtij dënimi, në mars të 2024-s, rasti i Izet Godenit kthehet në rigjykim nga avokatja e tij. Në rigjykimin e ditës së sotme, gjykata themelore në Prishtinë dënoi Izet Godenin me 35 vite burgim. Vetëm 5 ditë më vonë, brenda institucionit të ÇKUK-s, një plumb i cili doli nga arma e bashkëshortit të saj mori 2 jetë. Atë të Hamide Magashit dhe të fëmijës së tyre ende të palindur. Sokol Halili, 33 vjeçar, ishte në proces divorci me 35 vjeçaren Hamide Magashi dhe mosmarrveshjet e tyre kishin zënë rënjë që një kohë të gjatë. Pas vrasjes së bashkëshortes dhe fëmijës së tij ende të palindur, Sokol Halili u arratis. Për më shumë se 2 ditë, ai qëndroi i arratisur derisa më 2 dhjetor. Policia kishte rrethuar vendin ku ai po strehuhej. Gjatë negocimit të policisë me të që të dorëzohej para organeve të rendit, Sokol Halili kreu vetvrasje. Për këtë rast dhe dhunën që po i shkaktonte bashkëshorti, Hamide Magashi kishte njoftuar policinë 4 muaj më parë dhe nuk ishte ndërmarr asgjë nga ta. I neglizhuar nga organet e rendit ishte edhe denoncimi i Lirie Bajramit, e cila më 1 janar 2022 kishte denoncuar të shoqin për ushtrim të dhunës fizike. Gjithë kjo nuk vonoi kur vetëm pas 4 ditësh, i shoqi Skënder Qerimaj kishte plagosur për vdekje Lirie Bajramin, me të cilën ishte i martuar për rreth 21 vite. Pasi qëlloi bashkëshortën me disa plumba rreth orës 14 të pasdites, Skënder Qerimaj ishte dorëzuar në polici duke thënë se e vrava gruan. Bazuar në deklaratën e Lirijes që e kishte dhënë në polici 4 ditë para se të vdiste, çifti kishin pasur mosmarrveshje për vite të tëra, ku shumëherë përfundua në dhunë fizike e cila më vonë solli edhe vdekjen e saj. 8 muaj më vonë, më 12 shtator, gjykata vendosi që Skënder Qerimajn të e dënoj me 24 vite burgim dhe 500 euro gjob. Pa ngjarje makabre të cilat mpin gjakun e secilit person në vend, nuk ishte kaluar as viti 2021. 22 gushti i këti viti, trënditi qytetarët me lajmin se një 18 vjeçare ishte sjell pa shenja jete dhe ishte lënë në derën e spitalit të Ferizajt nga dy persona që ishin larguar me një herë. Viktima ishte Marigona Osmani, e cila po bashkjetonte që disa kohë me njërin nga personat që e la të para derës së spitalit, Dardan Krivaçën. Ky i fundit për motive të panjohura, kishte ditë që po e mbante Marigonën mbyllur duke ushtruar ndaj saj dhunë fizike e seksuale deri në momentin kur ajo më as nuk përmendej. Gjatë gjithë kësaj kohe kur Marigona po maltretohej në mënyra të ndryshme, bashkë me Dardan Krivaçën ishte edhe djali i dajës së tij, Arber Sediu. Pasi kamerat e spitalit identifikuan personat, ndihmësi i Dardanit në krim ishte arrestuar po atë ditë. Ndërsa Dardan Krivaça qëndroi në arrati për rreth 2 ditë. E në mesditën e 24 gushtit, policia arrestoi edhe Krivaçën në një nga fshatrat e qytetit të Ferizajt.
pas 2 vitesh gjykim. Gjykata themelore në Ferizaj merr vendim që Dardan Krivaça, për torturë dhe dhunim deri në vdekje të Marigona Osmanit, të dënohet me burgim të përjetshëm. Ndërsa Arber Sejdiu për veprën penale ndihmë në kryerjen e veprës penale vrasje e rënd, ishte dënuar me 15 vite burgim. Mirë po këto dënime, qëndrua në fuqi për vetëm 6 muaj. Kjo pasi që në shkurt të këtij viti, gjykata e apelit ka kthyer në rigjykim rastin duke hedhur poshtë dënimet që u ishin shqiptuar nga institucionet e drejtësisë në Ferizaj. Rasti është kthyer në rigjykim pasi mbrojtja e Krivaçës dhe Sejdiut ishin ankuar për këto dënime. Ese Bahate Morina nuk ja doli që të mbërinte deri në vendin e punës, mëngjesin e 14 marsit të vitit 2021. Me një plumb që ja soli vdekjen, asaj ja preu rrugën ish bashkëshorti i saj Lulzim Sopi. 44 vjeçarja u vra nga ish bashkëshorti, ani pse vetëm para 10 ditësh. Ajo kishte denoncuar në polici këtë të fundit, i cili ishte liruar pas vetëm disa orësh. Pas vrasjes së të shoqes në vendin e ngjarjes, Lulzim Sopi kishte kryer vetvrasje. Neglizhenca në zinxhirin institucional të cilit ja pa sherrin dhe e pagoi me jetë se Bahatja, u dënua vetëm me 30% të pagës dhe asgjë më shumë. Pasaj, vajza e Sebahates vazhdoi tutje me ankesat kundrejt institucioneve të sigurisë, të cilët neglizhuan rastin e SM-s, e cila përfundoi e vrarë. Pasaj, vajza Sebahates vazhdoi tutje me ankesat kundrejt institucioneve të sigurisë, të cilët neglizhuan rastin e SM-s, e cila përfundoi e vrarë. Në mars të 2023-s, gjykata kushtetuese në Prishtinë ka konstatuar se vrasja e saj erdhi si pasojë e neglizhimit të rastit nga Prokuroria Themelore në Prishtinë dhe stacioni policor në Graçanicë, duke konstatuar se Sebahates ju mohua e drejta për jetë.